Këtë të shtunë mbajt eventi hapës i javës e Europës, ku kryeministri Edi Rama foli në një konferencë të përbashkët me ambasadorin e BE-s në Shqipëri, Silvio Gonzato. Gjatë fjalës së tij, Rama theksoi se sheh Bashkimin Evropian si garanci dhe tokë të premtuar, ndryshe nga ata që e perceptojnë si një perimetër ku nuk merr frym lirisht dhe sipas tij është në hapat e fundit për të integruar në BE. Kështu që nëse ne sot jemi besimplot për ecurinë e këtij procesi dhe nëse sot shqiptarët kanë një arsye themelore për të besuar se ky proces është i pakthyeshëm, kjo lidhet me pikërisht ecjen dorë për dorë me Bashkimin Evropian. Kështu që në këtë ditë të Europës, në këtë ditë që kremton jo thjesht Bashkimin Evropian, po Europën, si djep kulturash dhe vullnetesh, unë dua ta nënvizoj me forcë që shqiptarët janë në ditën e tyre më të mirë, por njëkohësisht janë sot në një kohë kur bekimi i të qenit pranë Europës së Bashkuar është njëkohësisht një garanci e të qenit në një rrugë pa kthim. Rama foli dhe për reformën zgjedhore, duke i dhënë përgjigje dhe opozitës, ku shprehet se imponimet, ultimatumet dhe qëndrimet e paracaktuara nuk funksionojnë me të. Rama theksoi se PS është interesuar të ulë numrin e deputetëve të parlamentit dhe për këtë duhet të ketë konsensues. Ne jemi të hapur të dëgjojmë me durim çdo që ulet në tryezë për të folur dhe për të dëgjuar. Imponime, edhe ultimatume, edhe qëndrime të paracaktuara, besoj që është mjaftueshëm kohë e gjatë për të kuptuar që me mua dhe me ne nuk funksionojnë. Dhe një gjë mund të them që ne jemi shumë të interesuar për të ulur numrin e deputetëve të parlamentit. Dhe uroj që të ketë konsensus në këtë drejtim. Ndërkohë, ambasadori Gonzato u shpreh se BE po e ndjek nga afër procesin e reformave, konkretisht atë zgjedhore dhe territoriale, si dhe kërkoi që Shqipëria të plotësojë rekomandimet në vijimësi nga OSBE. Gonzato gjithashtu theksoi se Shqipërisë nuk janë bllokuar negociatat në BE. Gjithashtu që të tretoj çështjen e reformës territoriale administrative dhe asaj zgjedhore, sepse këto janë dy procese të cilat ne po i ndjekim nga afër. Reforma zgjedhore, ju ndoshta e dini që një nga kërkesat që kemi caktuar si pjesë e themeloreve është pikërisht që Shqipëria të plotësojë rekomandimet e dhëna her pas here në vimësi nga OSBE Odiri. Kryeministri Edi Rama u shpreh se edhe pse 2027 është vendosur si objektiv i përbashkët, mbyllja e negociatave mund të zgjatet deri nga mesi i vitit 2028.